shkruan Spartak Ngjela. Sot u tërhoq dhe dorëzoi mandatin e deputetit edhe një tjetër deputet I Partisë Socialiste në Parlamentin e Ri, që pritet të mblidhet në datën 10 shtator të këtij viti, deputeti Lefter Koka. Po, a do të jetë ky një proces për të gjithë deputetët që janë shpallur non grata në Amerikë? Departamenti I Shtetit Amerikan ka thënë se përveç Sali Berishës, non grata janë shpallur edhe disa të tjerë. Kërkesa amerikane për të mos lejuar në kuvendin e Shqipërisë personat që janë shpallur non grata në Shtetet e Bashkuara, duke se po merr udhën e saj brenda ligjit për dekriminalizimin, I cili në nenin 2.2 e tij Shprehet qartë që këtyre personave u hiqet mandati I deputetit. Kjo udhë ligjore, e nisur me dorëheqjen e sotme, na jep të kuptuar se Sali Berishës që është shpallur non grata në Amerikë, nuk do t'i jepet mandati as nga KQZ dhe as nga Komisioni Mandateve në Kuvendin e Shqipërisë, komisione këto që janë me shumicë socialiste. Dhe mandati I deputetit certifikohet vetëm nga këta dy institucione në zbatim të kushtetutës dhe ligjit. Nga I gjithë kjo tablo juridiko-politike, kuptojmë se në këtë rast kryeministri Rama dhe majoranca socialiste po tregojnë se nuk do të luajë me dy peshe me dy masa, por vetëm me një peshe me një masë në lidhje me zbatimin e ligjit për dekriminalizimin, I cili është prehapur në nenin 2.2 e tij, se personi I shpallur non grata nga Departamenti I Shtetit Amerikan nuk mund ta mbajë mandatin e deputetit. Dhe ky ligj ka arsye të shëndosh në këtë qendrim sepse një gjë e tillë zbatohet edhe për personat që janë non grata në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Në fakt ky neni I këtij ligji Paraqet personalitetin ndërkombëtar të Shqipërisë në lidhje me vendet e qytetërimit perëndimor dhe dinjitetin historik shqiptar, që është pall hapur qendrimin e vet historik perëndimor kundër çdo lëvizje antiperëndimore në Shqipëri. Dorëheqja e deputetit Koka, I zgjedhur në zgjedhjet e prillit, tregoi se majoranca socialiste do ta zbatojë ligjin e dekriminalizimit në mënyrë rigoroze, por a do të ketë dorëheqje të tjera deputetësh? Të shohim se si do të precipitojnë ngjarjet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.